këtu në Manhattanin e dritave, shqiptarët patën një rast tjetër mbrëm të konfirmojnë se Ballkani përfundimisht po ndryshon. Dy ngjarje të rëndësishme në botën shqiptare, pavarësia e Kosovës dhe hyrja e Shqipërisë në NATO, kanë krijuar një atmosferë të re në rajon, dhe kjo u duk edhe në këtë mbrëmje të madhe të organizuar nga Këshilli Kombëtar Shqiptar-Amerikan për të dhënë çmimet e tij vjetore. Shqipëria përveç hyrjes në NATO është sot më afër se kur liberalizimit të vizave dhe antarësimit në Bashkimin Evropian, ndërsa pavarësia e Kosovës mori vuljen e gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë, një hap i rëndësishëm ky që i hap rrugën antarësimit të saj në Kombet e Bashkuara. Ishte në sekretari amerikan i shtetit Nicholas Burns, sot profesor i politikës ndërkombëtare në Harvard, u nderua me çmimin Duart e Shpresës, çmim që ju dorëzua nga presidenti i Kosovës, Fatmir Sejdiu. Në viteve 2006 dhe 2008, zoti Burns ka qenë përfaqësuesi kryesor i administratës Bush në procesin e vështirë të pavarësimit të Kosovës. I have one message tonight. I am now a private. Sot kam një mesazh. Tani jam qytetar privat dhe nuk punoj më për qeverinë amerikane, por jap mësim në universitet. Mesazhi im është ky. Ju keni një të ardhme të madhe. Keni një të ardhme në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Kjo e ardhme është e juaja, të cilën do ta meritoni me mençurin, krijimtarin, me politikat e mira dhe duke u mbështetur në mikun tuaj të mirë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, tha zoti Burns. Kryeministri i Kosovës, Hashim Thaçi, kujtoi vendosmërinë e administratave të ndryshme amerikane për të mbrojtur popullin e Kosovës dhe për të ndihmuar që ajo të fitonte pavarësinë. Secili nga ne duhet ta kujtoj vendosmërinë e administratave të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, që nga presidenti Bush i parë, kur e përcaktoi qartë dhe atë qartë vijën e kuqe Slobodan Miloševićit në raport me Kosovën. Dërsa presidenti i Shqipërisë Bamir Topi foli për realitetin e ri të krijuar në Ballkan me Kosovën e pavarur. Në thellësinë e qenies së cili, qoftë ai që ka qenë pro pavarësisë Kosovës, por dhe ato që kanë qenë kundër, e kanë të vështirë të mos e pranojnë realitetin e ri të shtetit të ri të pavarur të Kosovës. E veçantë në këtë darkë ishte pjesëmarrja e presidentit të Maqedonisë, Gjorgje Ivanov. Një tjetër konfirmim këy ndryshimeve të qarta që kanë përmirësuar klimën politike në Ballkan pas pavarësisë së Kosovës. Në Ballkan, siç e dini, kur dikush ndërton një shtëpi pasi e mbaron, të gjithë fqinjet vinë për t'i sjellë një dhuratë. Në frymën e kësaj tradite, të gjithë ne po ndihmojmë Kosovën. Ajo është fqinje jonë i ri dhe prandaj ka nevojë për ndihmën tonë, tha presidenti i Maqedonisë Ivanov. Ne mu pomagame na Kosovo. Këshilli Kombëtar Shqiptar-Amerikan dha edhe një çmim për Nën Terezën, pamirësen e madhe me origjinë shqiptare, e cila këtë vit mbushi 100 vjetorin e lindjes. Ky është çmimi për arritjet e një jete që organizata jep çdo vit. Antari i dëmës përfaqësuesve të Kongresit Amerikan, Elliot Engel, ia dorëzoi çmimin zonjës Liri Berisha.